Edhe kur po kthehet djali, po thot: "Bab, krejt ishin mirë, veç mëzati po rrin shtrit." A lopt mirë ishin, po mëzati të nejt shtrit. Në dhëndri. Pas ka qi edhe aj ta notën valloj se ty bën kish nejt shtrit. E, ka hargjime këtu pasha shpitën e nonë, Santion. Tonë këtë bend. So pula t'i hojnë këta. Por na foka hepsin në ratën në shqim, se mos të këshim posë hepsin edhe bë klipin. Në ndë, shkojmë. Një gru ta në ditën të këqyrë në YouTube, në televizor, kësi emisione, si për shembull Pasion e Profesion, që shto, dhe në aty këta që i kanë me ushqime. Ta në ditën në televizor. Edhe në laptop. E i buri vetë. Nomin e bone. Na knoqe me të pregadit. Ta në ditën këshy që si sene. A se ti që po këqyrë por në filma, nomin pe bën me stila. Va. Stalojnë grut, gratë, kush ju stalojnë? Pa ta këthy. Po shkon dhondrit të misht. Edhe veç shtrit për e, ki po do dhondur që kur fa respekti, s'ka në veç shtrit një qashkalicë në gojë, veç të nejtë. Edhe baba i nusës, s'me ke kërqysh, mi thonë adim se po rënë në dhondër veç ullin adin, pja bën djalit. A po shko me këqyrë me lëpt? Qa po bujnë adin lëpt? Edhe kur po kthehet djali, po thot: "Bab, krejt ishin mirë, veç mëzati po rrin shtrit." A lopt mirë ishin, po mëzati të nejt shtrit. Në dhëndri. Pas ka qi edhe aj ta notën valloj se ty bën kish nejt shtrit. Ram bre. Po qa kina me bo? Veç, mos t'i ngucin, mos t'i prekin me dorë, mos t'i bojnë diçka keq, se me qi, nomi zbat. Pse po kesh në t'jonë? Eh! Njoni i shtek shokëve të janë bo, oj ku mbleni por këpuca tri numra ma të vogla, fort të bukra, të jadin të i lavdu në stop, 2-3 herë që të bo shoshni i kthehet shokët. Po t'ja e bodall bre tre numra ma të vogël, ku e lezeti? O, se dini ju kur pi dothi, çfarë lezeti? Se gishta që shtë? Kur i dothi, apa, po. Bash du me provu du mi bledhun e një parë. E, më falë ti vojzë, tha e kam një lajmë shumë të keq. Urno, ogjë, qka ki? Tha jam i martum. Pja bon vojza atina, tha fol qka ki, pja bon aj, i martum jam. Lebra la ile se më tranove, menova që sa kjeri jam. Se kjerin e mirë, e lo, që ka atin. Po që i martum, se problem, po menova që s'është kjeri jetë, më se ke morë në retakar Roberti. Ka që ishte për sonte, natën e mirë, se po vazhdojmë me musafirin. Kthehemi pas pak me musafirin.